Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotë i bashkim. Urdhroni. Dëgjojmë dhe marrim shkas nga gazetat gjithmonë aty. Po. Që flasim për të pandekut politik, që nga, do më thonë, ka kohë që flasim gjithmonë që... Po, sot kishte disa informacione për trashëgimtarët në gazetën Balkan. Po, i nderori bashkim dhe... Unë përfitoj nga kjo dhe përfitoj dhe nga gazetët e jabet kaluara që si ku këta pas kanë qenë 10 milionë dhe që marin shpëblimet e marin ku di unë se që bëhet kjo punë. Tani, aj sa që kanë qenë janë edhe ndoshta përsëriten listat që ju duken ka shumë, po? Po, zoti bashkim, po nuk në bjen keqë të përmenden gjithë sa tje shtresa të tjetër e shoqërisë shqiptare të cilët përkon e ishë sistemi totalitarë që punonin në kooperativa bujësore, fabrika, kombinate, ku di unë që ndërmarje bujësore dhe marrin sot një pension shumë qesarak të cilin 100.000 lekë të vjetra është për turpë, për turpë, andaj e lutëm shumë medjave që të shkruaj dhe të gërmojnë të nabëjo se si një ish kooperativa bujësore që punonte 6 betosh e pëse bujësia vetë ka kërë fjala do të tot që nuk një asë zëbor, asë djel, asë kohë që punon dhe 6 metor dhe mërë dhe shumë pak, do më shpërblej shumë pak. Dhe sot me një pension, aqë që sharak sa që janë katandisu, a i brez, i ka dhe në shumë shokërisë dhe batanit, janë katandisu për pa që zesë që ata e në ta saksë, dhe po të duaj, zoti bashkim, të lutën shumë, unë flasë nga kombinati, të rëgoni një kameraman, një gazetar, se si një katandisu në pikë të halit, në ka vajtë atje ku shpa ma, por fuqia ka sterru për neve të shkretët dhe neve shikojmë nga ju, shikojmë nga politika, që nga jabi nga i pesekshë. Ka 3 vjetë që nuk rrjet pensioni. Përse më rrëva? Kus jemi ne? Qari kemi të bërë rrënë si batani? Qari kemi dhe në kësaj shoqërije neve? Dhe ne jemi me kohullur, jemi të përbuzur, të shtytur, të bështytur. Nuk e di se si dhe prohetun me politikë. Dhe tjetra, zoti bashkim, shikoj që hidhen këta politikanë, zotrinë, që e shtutu të zotrinë këtyre, sa majta, zbjata, sa në ingartë, ingartë tjetër, jo sa ashtu, po sa ashtu, zotri, ne duham drejtsin, ne duham drejtsin dhe e teka i, me i fundit, një kresadin që ka 25 vjetë që është mërthyre një korupcion, që të thuash mashtrime, jam në thuash shqiptarë dhe keqja, që jetojnë me mashtrime, pra ndaj, o drejtsi, o kësa të qërën, të shduke se në nana, qartë, unë ju falenderoj që silë një mendimin tuaj, kemi mbritë kështu në pjesë më të rëndësishme të emisionit tonë në apsirën dedikuar të rësishë zërit qytetarve. Urdhroni. Shëndetje, zoti bashkim. Mirëmëngjes. Ju flasë Adumaj Elbasan. Adumreja, urdhroni. Pane një nga problematikat që propagandohet shumë të kodë funit është kutja seve në përshkova. Po? Unë mëndoj në planë parë shkolla, bërën dhe e ka originën nga feja. Po ta shpegojnë dhe fjallor, dhe ta argumentojnë në sakë. Kështë më fjalla shkollë, bërën nga fjalla shkollë. Shkollastika ka qënë rrënë teologjike fetare që habit dhurin me si. Ose gjithia bazë universitetit e katedra. Bërën nga fjalla katedrale, gjenë nga originën katedrale. Ose biblioteka, fjalla Bibël. Biblia ka qënë e para libër që është bëtuar dot apo me shaj i gjonë bëzuku dokumenti pari gjithë shqipe e kama putja e lendës fetare në përshkolla unë e këndërshtoj për të ashtu e para të pëse feja dhëtë betët beshtim dhe jo studim pra mision shpirtëror që nuk duhet një të duhet me institucionin arsimor të pëse fëmijet nuk më t'i majnë do të diku më në shqetu. Edhe libej në gjuës, desësis, historis, geografis, matematikës, fizikës, dhe në shantëm tjetër të majnë bitë me Krishtit, Kuranin e Muhammedit, të majnë asketikëmi me Budës, të ozhojë dhe Zarathustës e tjere tjere. Këtu se nështë e vetë me pasurit e kulturës shbiltërore që është harmonia setare, të fesë në ta me emisionin e Gjadzivët, djetar i shuar për ta im kabo e sa shmija dhe tjetë bedre parë teologi të dytë në astronomi
Në sosi të vërëgjës, batisi, bërra të ju nga hiqi. Usta e jeshtë të vëmis dëtojnë të ju nga bidengu. Mi bërë si politika shqiptare, vjoj e thotë Qibria që ju me 28, vjoj me 29 dorë. Pra një zekë nuk shkonë vjo. Qartë. Dhe unë ju falenderoj që silni mendime tuaja në emisionin tonë të hapur për të gjithë. Urdroni. Urdroni, mirë mëgjes. Ju lutëm flisni. Të represim të këtë tjetë. Urdroni, mirë mëgjes. Alo, përshëndetje. Po? Unë një zërin e televizorit dhe flisni. Përshëndetje, bashkem. Mirë mëgjes, mirë se erdhët në emision. Nga durë si ju marim. Po? Shumë po një gjëmë për gazeta, e shumë po një gjëmë në përmbledhje, e shumë po lafe nga më të ndryshme. Për shfarë e këtë një fjallë? Po e të të një pyti për këtë kryetarin e bashkisë, me biznes i vogël, a i donë lekët e taksave dhe a paguin bashkisë a i 250.000 lekë i donë? Pa i në rena përgjigjet që ka lënë gjithë dursi në bregde që po shetë, po pse e bashkim kemi një jetë, tu folë. Po mi më do marrë në i maske për policin bashkjake, apo si e ka halën kjo mërë burizeot. E keni fjallën, për ambulantët që kërcenojnë ata që paguajnë taksat, po? Po mërë bashkim qashë, kështu është bërë bregu detit nga gjithë rezet mërë bashkim. Tani, a donë dhe kërë mos i pagurim në lekat? Se me lekat tona, me rogën policia bashkjake më duket. E po tani, ne të paguj. E dhe kytë meri gjithë të rekun, përpëse qashë mërë, princi, dursit e shkëshim me vendim, i kam lenun të punoj, dhët, atër e renis po pagujnë bashkima. Ligjit jetët për të tërë një lojë, kemi kaq vite që flasin bashkim, për nga që sve mandat në kë, edhe për e lekët e popullë të bëqet për atë që janë të paregut me shtetin. Qartë. Korenti vizet, korenti, që po bude njëzit në burk, në breg det po vizet bashkim. Korenti po, pa licencë po, po shesin si do kokra qefit po, atër e në armin me që t'japin bashkis lekët, unë për vendim në s'ja paguaj. Qartë. Se se meriton. Unë ju falenderoj dhe juve që sill një shqetësimin tuaj, është një shqetësim i përsëritur që vjen për ambulantët në bregdetin e Durrësit. Urdroni. Të tjeta. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, dashur. Urdroni. Flasim nga Durrësi. Po, urdroni. Dhe konkretisht flasim nga lagje 17. Në hyrje të Durrësit. Po, cili është problemi që doni sillni? Problemi këtu është i stërsilun disa herë se lulishën e Durrësit, në hyrje Durrësit e kanë masakru në mënyrë të papame. E shtonë disa herë. Pra u bë një investimi bukur atje, pa pse, qëfar është dëmtuar atje? Bashkime, jeton Durrësi? Jo, në atë zonë nuk para kam shkuar këto ka. Ske shkuja të the mund të. Ati e janë 13 palatë rrështë. Pa? Hiki 3, që ti jemi majnë asajt, 10 të tjerë, janë masakru nga mrenda dhe nga jashtë. Dhe e sa janë prek edhe themelit e palateve. Një. Lulishtja është komplet e blokuar nga qadrët, nga terasët që kanë vënë, dhe gjërat tjera. Janë prej pemët, janë prej shtyllët e ndërqimit vertikal. Kandilojnë dhe fëmijëve është katru plotësisht, i ka kanë vënë ca konstruksionet ku diun aty në bakë këtë lulishtja dhe aty është e marrë me fund çdo gjë. Unë nuk e kuptoj. Si këto bëjnë ndërhyrjen lulisht, në barën e lulishtës nuk lejohet jo ta bllokosh, po të shkelësh mbi barën e lulishtës. E para. E dyta. Po. Në lidhje me pensionin foli një parameje aty. Bonë mirë që ngreti që foli për kooperativet, unë jam një punojës që kam punu 50 vjetë në det hapë dhe marë pensioni 125.000 lekë. Logaritë është i të tardhë, ti e kuptonë se ku kam punu në që rënësika, e kuptonë dhe pensioni është kajtë. Në një kojë që s'kam gjofarët me ushtërinë dhe ta morin, ja japin, ta hajnë gëzurë, po ta morin të rafishtë në pensionit tonë, që jemi paralele, dhe ato në fundit kanet që kanet është regjimi nuk e marrë. Nuk kanë hequr ato vështirësi dhe sakrifica që kanë pasur marinare, pa. Në shkima ato nuk kanë bërë një orë lëndrim, ku që nuk kanë bërë 50 vjetë lëndrim. Dhe të marrë një pension që për mu është absolutisht i pa meritum. Nuk e disë që është. Qartë. Nuk e që farë dush. Nuk e kuptoj dhe shi, kur bashkim do të hapen hapsirët publike që i kanë zonë.
Poshtë palladëve kanë dalë dhe mes dy palladëve kanë lanë një tunel që të kalon njerëzit. Unë nuk e kuptoj, kur kryeministri, kur ndau ato certifikatet e tyre që kanë bënë ndërtime pa leje, që kanë ardhur nga Kanar, edhe ja u legalizoi. Këto vinë dhe e shkatrojnë. Kush janë këto bashkim? Nga kanë ardhur bashkimi? Çfarë punë bëjnë bashkimi? Unë nuk e di. Qartë. Unë nuk e di, po. Unë ju falenderoj juve që sillni shqetësimet tuaja dhe vazhdojmë të tjerët. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Unë nuk e shkima, ka mundësi, si ka mundësi që pensioni 6.000 lekë të reja. Një pensionist, si mund të jetoj me 6.000 lekë të reja? Si bëhet se punë? Sigurisht është pak, po kam përshtypjen ka dalë nga koeficientët sa vite pune, për sa vite pune bëhet fjalë? Pension kooperative bëhet fjalë, ka gajinë për shembull 60.000 lekë të vjetra. Po, ai lartë të marrë. A sigurisht është në një nivel tepër të ulët dhe qytetarët prandaj po ngrenë zërin që të rishikohet kjo kategori. Urdroni. Zoti Bashkim? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ulet çiket vjen. Alo, Urdroni. E di përse të mora, kam folur në para disa kosh për këto maturantët e vjetëm bashkim. Po? Sepse si vjetë janë druar prapë ato, vjetë unë kriteret, po. Ta thash, unë në beto e mbanë më. Po? Vëjmë tashi në për shkollat që të marim të zëra, në thonë, neve nuk kemi, thonë, neve duhet të vinin për çdo universitet dhe të shikoni pikët. Tashi kjo, ato, sepse nuk i nxjerrin në kompjuter, që të mos i nxjerrin shkollat, i nxjerrin të... Po nuk janë dhe tek faqja online e ministrisë? Jo, nuk janë, në një universitet, vetëm mjekësia e kanë zjerë. Po ministria, mos e ka ministria, jo? Jo, ku dim neve, në ministria ka ikun drejtin pa ditur. Jo, jo, mos e ka në faqja në online të ministrisë. Jo, nuk i ka, asë ministria, asë njeri si ka. Pra ju kërkoni një informacione të grupuar, apo? Po, informacione, të dalë një të tregoj, si bëhet si vjetë, se vjetë u dojgjën në bashkim, në janë djegur fëmijës. Qartë, dhe shqetsimi juaj. Me mesatare teta kam thënë dhe atjeve, së shbëgjë. Qartë, dhe shqetsimi juaj, po. Në drejtorin asimore, kemi dhe atje disa probleme të ndryshme, atje një ka ik me lejnjë, asë njeri nuk është në kryet e tyre. Të pak të në Ministri Arsimit vjetë që kam vajtur unë për këtë problem pra bajta, të pak të në ato sekretare, ato të përgjigjeshin për çdo gjë, ishte një ekip shumë i mirë i Ministrisë Arsimit. Tashi nuk e di ato si gjem se ku janë, Qartë. Dhe të lutem shumë o bashkim të dalin njërë. Pra duhet një informacion i grupuar i të gjitha çështjeve që shqetësojnë qytetarët për maturën në shtetet e për maturën e këtij viti. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, bashkim. Po? Po mirë, ky vendi ynë ka një vendi rrogës. Me 20 pa 20 parti sa janë. Këta analiste, këta që janë njerëz djetarë, si se ngrejë një kështë punë, po të jenë pakve që reduktojnë parti, të jenë dy parti, e është gjitha në Amerikë që është edhe me dy parti eti, dy parti, janë këtu të gnetë 20 parti, e të gjithë të parti, vejnë ato ligje të jeti, që të hyllë të këtë ose të kënë ato të shumë, edhe duke që në parti shumë, dhe të qeveria dhe në madhe, se do t'i përësojnë të qëna njërë, kënë ministrë, kënë në ministrë, kënë drejtorë, e kjo dhe në ka që vogërë, 2 milion e gjusë të trejë jemi, o jemi që të jemi se kanë në kërjezit, në një qeveri të madhe, një 7.8 ministri, në një 3.9 ministra, që për të bina të redhe, qambe të dhejnë dhe për të njëshit edhe gjinushit e mido, si që janë të, pa ndaj këta djetarë, kanalistë, ta ngrejnë me forëtë, më dhe fundja të bërë dhe me retrendumëre, populli sa partit do, 2 apo 22. Edhe kjo kështë mund të bërë, që edhe reduktojnë argjimet e shpezimet, si popull të gjithë dhe sa vjen po varfrohet edhe nga në këto varfrohet. Po vetëm, me sa di unë, vetëm partit parlamentare finansohen, e? Pa e pra di e di, po dhe ata tjere të... Kështu që partit në demokraci nuk eliminohen me ligjit, eliminohen me votën e qytetarve në qëse. Po po le atu popull i gënjet, si që gënjet, gënjet prapë. Tani në qëse gënjemi e meritojmë atëre këtë shokëri. Po ja be ne e një qasit dhe... Po pse të gënjemi, pse të mos jemi të këtjelët? Nga Fukaraleku gënjemi, nga Fukaraleku, zjerë një thotë do të putë në punë ty, tjetëri dhe të apte, tjetëri dhe të... E, po, kur shesim votën, atëre duhet kuptojmë që nuk kemi të drejtë pasaj të ngrejmë zërin për këtë gjëra. Ate nivel kemi, o të pashkim, ate nivel kemi. Por vetëm një gjë është, po e shqitëm votën, atëre s'kemi të drejtë të flasim më pas. Se ne me votën toni mbajmë në këmbë, ose i largojmë partit. Po, falimderit...
Si? Edhe në Amerikë partiti eliminojnë votat, nuk i eliminojnë me ligjë. Urdroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, bashkim. Urdroni. E, kam një problem me sigurime që gjojë rajonale të Tiranës. Po? U bon 18 muaj bashkim se i kemi qo dokumentet e gruës për pensionin. Dhe akoma s'ka dalë. I thon vitet e vetëm ju njohën siguracione që ka bon, që ka pagu, dhe nuk ju njohën vitet e punës, se thot nga nartë fatë si. Ta u bon 18 muaj, na qenë ke instituti, na qenë ke Muslim Shqyri, na qenë prapat që ju bon 18 muaj, se ben, na për cilë ne aj beni që është aty, do të verifikojnë, sot do të bini komisioni, nesë, do të bini dhe të masnesë, edhe 18 muaj, ku më hy për 19, vazhdojnë të jenë pengë atje. Ja një fakt konkret se si sorollatën qytetarët tek sigurimet shoqërore. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po? Një dëgjues nga Pogradeci, nga Krajina. Urdroni, urdroni. Në zonën tonë të Mokrës po ndërtohet një rrugë autobusike, që bën shuksin me plosin. Po, si është, si duket aty po punohet? Po vazhdon punohet, po me jo me ato ritme që kërkohet. Me gjitha të një problem që shtetë shumë që shtetë në kërarët, është zemja e tokës dhe mos pagimi saj nga organet kompetente të shtetë. Nuk është paguar toka e zemja rruga për interese publike? Nuk është paguar dhe ndërhyet në formë ose brutale, pa u negociuar. Pa u zhvillur njëherë, basi në këtë zonë, edhe shteti e kërëtorë, basi tokën e ka cilësua, toka me ligjë shtati e 501, është ndarë në vitit 90. Tani kanë vajtër shikus në të tyre, me një marveshje nga qeveria, pushtetja i kore, dhe sot nuk ka, se kushet nuk dje kushet të nari me dokumenta. Dhe shtetin do hynë, dhe nuk shgjitha të, toka e cilësuar me 800 lek të vitra, një talje për këtë popull fukara, si do mos një fshat, që është me i diskriminuar fshati Kalivaq, që e ka shumë të paket tokën. Shteti është fare një gjumë, e masakruan asë zhjidhje, asë kompensime që të kompensohet, ose të marri asistencë, se tokës ka, pylli u shkaterua. Në qëfar jetohet, bashkia flemë gjumë, as vjen të punoje të shqaroj ose të ndimoj këta fshatarë, që janë fare në ditë të halit në të tokë. Po, unë ju falenderoj që ngrini zërin për këto probleme, në mënyrë që të jetë bashkia dhe qeveria të jenë prangë të rëshqesimeve që kanë banorët e Mokrës për këto rrugë të rej që po ndërtohet dhe për problemet që lindin prej saj. Urdroni. Alo. Mirëmëngjes. Urdroni. Bashkim, unë jam një pensionist. Po, ulni zërin e televizorit që ose doni të vazhdojmë bisedën. Po. Jo, do të qasë për këto pësionet e unda. Ulni zërin prasë, që ndryshë nuk vazhdojmë do të normalisht bisedën. Po. Këtëre vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirë mjës. Mirë mjës, bashkim. Urdroni. Rasy djeta kova i shogun tem ka qenë 6 malor qarkullimi drogore. E kanë pezullu nga puna, një pur i përstosur, një shef qarkullimi në Elbason, durë, siron, a i qëhet Alfred Tereziu. 7 higjen të specialistët, a i kanet me partinë demokratike, me fatosnaren, me salibërishën, shef, kontrol, në tiron, këtë drejtërije policisë, të qoke punë që i që mu specialistin dhe mu militantët e ati ministri të rendit. Qo ke punë me i vetë të belezit dhe ke në mëjtë? Jo si punë ati qarë sa dushën shko ma si gjomete, për ka qenë një shef specialist. I kishtë hije kapteli, i kishtë hije rrëve, ka qenë dozoj regull, qka pi i kafe, ka qenë antarë komisionën të shoferët, s'panote i kafe nuk panote, aq burë mirë, aq njeri serios, të ere që të përfumët, pusë ka në mëjtë, pusë në lojë në baku, në lojë rukati, për këto i shala, pasin farinës me qeot. E ne i ministri Tahiri, e ne i kryeministri jonë. Për të hajnë kryte vetë, që se kanisë e të unë poplin zera fare. Shumë... Që poplin dhe të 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 dhe të
Shumë i ndinjuar që janë kë? Shumë i ndinjuar në bashkimi e ministri nga pasja, po të kartu në rrugët, pani këto kregin specialistët, të pusin ato komunistët, ato kalemojt, ato alapagat, me këte fukra lëqë që përshuave në për televizore, me këte fukra lëqë që përshuave këtë popull, to halat dhe mund manjë që përin. To e shalla kanë fatin e në smet që jodë. Qyve pare dhe e gjithunit. Falim dhe e të bashkë. Falim dhe e dhe ju që në mënyrën tuaj s'il një mendimin që keni. Urdrani. Mirë mëgjes. Da djegin tem për këto shpijet i për këto pashtreve. Po? Nuk është i kom që s'po bëhet asë i gje, u bëm ka i gjeti kemi për ledrë dhe asë i gje s'po nuk përna... Nga që qyteti mërëni? Qyteti e Durrësit. E Durrësit, po sigur ndanë disa shpijet në këshilë bashkjak. Para një dy muaj shumë miratua një listë në Mosga Baj. U miratu listë, po zonë thënë që do të përmushë disa kriteje që të marrë një shpije me kredit burë. A, e keni fjarën për kredit? Jo për shpijet për baneset me qera sociale? Po, po. Pra çfarë bëhet për të zhbllokuar ato kredit e buta për qytetarët që duhet të përfitojnë shpijet, thonë jam. Po. Po, një falenderoj dhe juve që pyeti që keni e sillni në emisionin ton. Urdroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Kisha një problem me sigurime shëqarore. Po? Në tëmë të drejtëm, unë kam dalë pension kamë 2 vjetë. Po? Dhe më thamë unë ke 5 vjetë e një mujtë për pagu. Unë i pagova gjitha sigurimet ato, pa. I pagua vullnetare. Po? Për të plëcuar një të pa. Ma pensionin dhe shkër kështë një të Itali se nga që jam i smurë. Dhe kur hapi brezën, më thonë njërë se një përset pension të pjeshëm. Ti ke punu, tha, dhe i përtove vitet e punës me pagesën që bërë. Edhe më ka dalë pensioni 120.000 që unë kam punu për një torë, bi 20 e ca vjetë, ishte kohë e zërodës, së ndërës ishte dalë pension 50 vjetë. Qartë. Edhe shkërë ke sigurime shëqërore, ka të zonja, se ka tajnë partia që ndrojë, edhe ndrojë dhe këto. Militantët i gjenë nga rruga i pulsën të. E vi se më zonjë, unë ka marra pasafat nga Italia. Kam dalë pension ka një vitë, ma ke shkryt pension të pjeshëm. Unë kam pagut gjitha. E nuk është pa jonë, pa ato që kam bërë ta kam ikur. Si kam ikë? Unë të shirë kam bërë ka i vitë. Si të bërë kë punë? Unë kur duhet marë pension... Pra nuk mori për si për fare që të korrigjon të gabimin atyre që kam ikur? Fare, për kun në zi, e sa, e ti që shmo beti ka? Ja një minut prit, qapi sa letra këtë, unë sa keni 2-3 mujë sa pa pagu sigurime shëqërore. Zonjë, ti më kesën që ke 5 vjetë një mujë, e më ka me dokumenta me gjitha. Unë pagova 5 vjetë një mujë dhe 15 vitë më shumë. Ti ta një mujë, ti përfundim ma ke qitë pensionin në qartë pjeshëm, ku mund të ako pensionin plonë. E qartë... Pasaj, që më të bërë nejtë pa bome, pa mori vërdoj drejtori Vajluar Ramës, që është drejtor aty, se që tëra është ka fut aty që s'japin dumë punës, e marrë të poprin qafë. Qartë, ishte dhe këtë halë juaj, janë halët njërzore që vinë me zërin e qytetarve në emisionin tonë të përbashkën. Dhe të njëftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.